shikues e Vision Plus, përshëndetje. Do të njemi bashkë në parashikimin e motit për sot dhe nesër, sipas të dhënave nga shërbimi meteorologjik ushtarak. Vendi ynë ditën e sotme u ndikua nga kushtet e shndrueshme atmosferike. Moti ka qenë i kthjellët në gjithë territorin, në relievet malore nuk munguan dhe vranësirat e pakta dhe kalimtare. Era ka frirë me drejtim nga Verilindja dhe Ykperëndimi, e lehtë me shpejtësi mesatare 1 deri në 4 metër për sekond. Në Bregdet dhe Lugina, gjatë ditës era ka fituar shpejtësi deri në 8 metër për sekond, duke bërë që vajzimin në Adriatik dhe Jon të jetë i forcës 1 deri në 2 ball. Temperaturat parashikohen në zonat malore nga 2 deri 18 gradë Celsius, në zonat e ulta nga 5 deri 23 gradë dhe në Bregdet nga 8 deri 22 gradë Celsius. Përsa i përket ditës së shtunë, parashikohet një përkesim i lehtë i kushteve atmosferike mbi vendin tonë. Moti parashikohet kryesisht me diell, por nuk do të mungojnë edhe alternimet e brendësirave, të cilat hera herës dhe lokalisht do të jenë deri të dendura. Në relievet e larta malore, në momentin e zhvillimit të brendësirave, do të kemi rreshje shiu të izoluara dhe lokale. Era do të frymë drejtim nga Juglindja dhe Ykperëndimi, e lehtë me shpejtësi mesatare 1 deri në 3 metër për sekond, dhe në Bregdet dhe Lugina, era gjatë ditës do të fitoj shpejtësi deri në 7 metër për sekond, duke bërë që valzimi në Adriatik dhe Jon të jetë i ulët i forcës 1 ball. Temperaturat parashikohen në zonat malore nga 2 deri 17 gradë Celsius, në zonat e ulta nga 6 deri 23 gradë dhe në Bregdet nga 8 deri 22 gradë Celsius. Përsa i përket rajonit të Ballkanit, pjesa më e madhe e tij do të ndikohet nga kushtet e shndrueshme atmosferike dhe mot kryesisht i kthjellët me vranësira të pakta dhe kalimtare. Përjashtim këtu do të bëj pjesa lindore e rajonit, e cila parashikohet ketë mot të vranët me rreshje shiu me intensitet mesatar. Përsa i përket kontinentit evropian, pjesa verilindore dhe juglindore e tij do të ndikohen nga kushtet të pashëndrueshme atmosferike. Moti në këto zona do të paraqitet kryesisht i vranët, shoqëruar me rreshje shiu dhe dëbore. Pjesa tjetër e kontinentit paraqitet kryesisht me mot të kthjellët, me temperatura në rritje në orët e mesditës, por nuk do të mungojnë dhe alternimet e vranësirave kalimtare dhe rreshjet e izoluara të shiut. Këtu kemi përfunduar, unë falenderoj për vëmendjen, bashkë me ju takofshim.